Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Fabi, mirë se erdhe. Mirë se nuk kemi parë, por të shkuara po, se sot je pak sëmuar. Jam shumë jo pak, por të shkuara vetes time. Kemi fundjavën përpara, do ja dalim. Po, patjetër. Atëherë ne e kemi mbushur tavolinën e punës plot, po, sepse dje nuk patëm mundësi të gatuanim pulën mesdhetare, po, por do t'i bëjmë të dyja bashkë. Po, do t'i ndajmë punën dhe unë do bëj pulën dhe Florenca do bëj petullat. Po, janë të dyja receta shumë thjeshta. Shumë të thjeshta. Do listojmë përbërësit kështu siç i kemi, që mos të humbasim kohë. Për pulën e kemi filet të pure, të cilën e kemi zhytur në qumësh dhe në pak vaj. Po. Kemi ullin ta marinuar, kemi ullin të zinj. Pa bërtham, kemi kaperi, po, kemi domate të vogla, ose baby domate, si ka po, që Florenca ti those, je rigon dhe piper. Rigon, piper, sigurisht kripa nuk mund të mungoj. Po, pa tjetër. Tani për petullat, vazhdo ti se unë kam mund. Për petullat, unë kam marrë 2-3 kokra mollë, të them të drejtën mollë, ti mora një të verdh, një të kuqe, një jeshile, për të pasur një shije të përzjera aty brenda. I kam prerë në copa të vogla fare, sepse ashtu duhen. Kemi sheqer, kemi lëngun e 2 kokrave portokalli, kemi 100 ml vaj, 1 kokër vezë, kemi 160 g miell, mielli dohet në varësi të brumit që do bëjmë, kemi 60 ml qumësh, pak kanell. Atëherë, në tigan kam vendosur një tigan ku do të gatuajmë domatet me ullinte dhe me kaperin, ndërsa filetot e pulës, me qënë se kemi dy loj skuqje, unë do t'i kaloj në fur. Nuk është bëhet kjo gjë, edhe në fur. Pra nuk është diçka që nuk bëhet. Ju në shpi, po të do një kalojni në skuqje, pasi t'i keni lyer në miel. Unë i kam prerë shumë të olla, do t'i kaloj në miel, do t'i vendosim në tavë, do t'i edhim si për pak indyr, dhe do t'a fusim në fur. Ndërko, në gjallë. Ka shkëndë pak apo t'je e domate, si me do? Jo, hidhi, s'ka gjë, se e merë në tigan kemi edhur gjalpe dhe pak vaj, do skuqim domatet, do t'hedhim aty mbaj pranë këto, Fabi, do t'hedhim aty ullin, do t'hedhim kaperin, dhe në fund fare, do t'hedhim rigon, do t'ja hedhim në fund fare. Atere, recetën ja kam lënë Fabi të gatuaj atë, unë ndërko do bëj vetëm këtë gjë, do t'i marë filetot e pulës, do t'i kaloj në miel, dhe do t'i vendos në tavë, jam e duar, këshu kapini. Florenca, ato petullat, nuk është se ti nuk i ke bërë për para disa kohë që shpjegova unë? Po, ato janë që i kemi bërë një herë, po nuk ka lidhje me ato që do bëjë unë sot fare. U bazova tek ato, po gjithsesi nuk ishte gabim. Po, s'mund t'i përsërisim se petulla me moll ka 100 forma, mos më shumë. Ja, këto i vendosni këshu, si që po e shikoni, mund t'i kaloni direkt në vajtë të nxehtë ose në gjalpë, edhe t'i skuqni, por dhe këshu bën shumë të mira. Ja, unë tani do t'i vendos gjithë filetot e pulës në tavë, dhe pasi të jenë bërë, e shkrimë, fare, më rëndë disa pika në fustan. Nuk ka problem. Po, s'ka gjë, guzhinë është, normal që edhe mundet. Atër, të vazhdojmë me petullat, apo do t'i bështë? Ja, mbarova. Ti do t'a futësh këtë tavën tani në forë, Fabi. Në sa gradë do t'i lëmë të, Florenca? Në 200 gradë, Fabi, deri sa të piqen. Atër, ti dje, dhe pse ne nuk patëm mundësi të gatuani për publikun, ti e gatove, por e bëre në tigan. Po, e bëra në tigan. Pra, unë po ju them anvisave, tani si që i bëra në tigan, ta heqim paska dhe një, ta vendosim dhe atë. Atër, do listem përbërse për pulën mediterane ose mesdhetare. Kemi përdoru 500 g gjoks pule, 50 g ullin të zinë, 15 g kaperi, 80 g domate të vogla, 20 g miell ku kaluan filet të tona të pulës, 60 g gjalp për të skuqur domatet në tigan, kripi, piper dhe rigon. Këto ishin përbërësit për pulën mesdhetare, për filet të pule mesdhetare. Do listëm dhe përbërësit për petullat e gjyshes me mollë, që janë shumë të thjeshta dhe ju marrin vetëm pa ko, vetëm skuqja praktikisht. Fabi, e ke gati, mund të afusësh në furë? Po, Florenca, për petullat tona na duhen 2-3 mollë, Florenca e kishte zgjedhur të ngjyrave të ndryshme, por që mollë është fundja dhe shija është e njëjtë. Atëre, do fillojmë. 160 gram miell dhe mos harroni të përdoni për petullat tuaja vetëm miell ola. 6 gram fryrës, nëse nuk keni fryrës, kemi dhe miellin e lloj tjetër që është miell me fryrës brenda, me shije, vanilje, portokalli. Kemi vez, kemi vaj, kemi lëng portokalli,
Lëkurën e një limoni. E një limoni, kanelën sipas dëshirës dhe qumësht. Edhe qumësht. Atëherë unë do filloj nga listën pra pastaj. Do filloj nga puna, do hedh në tas vezën, do ta rrahim, si gjithmonë veza hidhet e para bashkë me sheqerin. Do të hedh sheqerin, te sheqeri kam fryrsin, kam edhe kurën e një limoni. I kam hedhur dhe pak fare kripe, dini ju se mirë është që të balancojnë shijen dhe kripa është një rregulluese shumë e mirë e shijes. I përzijem këto bashk. Ja, kështu, shtojmë edhe vajin, shtojmë edhe qumshin. Qumshin dimon që t'jen të butë, a? Po. Atere, i përzim të gjitha bashk. Kemi hedhur qumësht, kemi hedhur vajin, kemi hedhur një kokë vez, fryrësin, lëkurën e një limoni, edhe sheqerë. Tani, i përzim të gjitha bashk, mire mirë, mund të me edhe shfabi mollë këtu. Kemi marrë një lugë me vrima, sit, edhe do t'i hedhim të ashtë të kjo masa që përgatita unë këtu me vezët, me sheqerin, me vajin, me fryrsin, me lëkurën e një limoni. E një modi kemi lënë në ujë vetëm, apo kemi shtuar dhe pak limon që mos të zmerë? Kam shtuar dhe pak limon aty, i hedhim këtu. Do me thënë është një recetë shumë e thjesht, edhe fëmijët, edhe ne të rriturit, kur nuk duham konsumoj moll, e marim mollën në këtë formë. Por të petulla si ju gjyshet, se ko se ke qua një petulla gjyshet ti, se janë pak mashtruese si petulla. Po, të them të drejtën, këto loj petullash e i përdorin jashmase në Itali. Dhe italianët për të gatuar mollën janë fantastik. Vërtet? Po. Se di janë këtë? Se di jeti këtë? Italianët mollën? Po. Në mbëlsira, italianët janë njësha për të përdorur mollën në mbëlsira. Do pyës, stafëmi të mi që kam Itali. Po, ti pyës është. Po, them për italianët. Italianët pra. Po, italianët pra, po italianë, italianë. Dhe shqiptarët që i ikin atje. Atere, do të shtoj mjelin, do të ashtoj mjelin luk-luk, por konsistencen, do të ashikoni vetë, duhet bëhet një brumë, si brumi që bëjmë petulla tona, si ato petulla që i bëjmë e majane. Dhe po thoja këtë gjënë. Po, më thuaj, Fabi. Që më t'i quajnë petulla gënjeshtare, për ata që, si që ti nuk e preferojnë mollën e fshejnë e petulla. Mos u ndalin vetëm të frutat. Po. Mund përdorni dhe perime. Për shembull brokoli, lule lakër, që fëmijët nuk është se i kanë shumë qef, mund t'i bëjmë. Po. Ja ta hedhim gjithë mjellin që ishte në recetë, mund dhe të shtojmë mjell. Të eqë dhe të molle që kanë rënë këtu, vetëm për estetikse. Po, hiqi. Më duhet se më duke do shtojmë prap mjell, Fabi. Do shtojmë prap mjell. I më jep qesen aty. Të më falni që kam këtë zë të këshu të ngjirur. Hidhi, Fabi, na bëhet brumi pak më i lidhur. Do hedhë me lukë, a? Po. Se në fakt ato dy, të gjithë punën e ka bëra i lëngu portokalit, ishin gogjatë më dhejnë, mund të kishim hedhur vetëm një. Një, hidhë, Fabi, hidhë edhe pak. Sa të lidhet një qikë, se e shumë i umishëm. Më thuaj tja, se me mjellin... Dhe se të kemi tjetu mjellin super, a? Po. Qëfar është po, mjellin super? Mjell super. Edhe një lukë, hidhë, mos hidhë më. Ja, dhe një lukë. Bo. Po ta dua shprat, më thuaj. Mirë, jemi në 2 minutin tonë të fundit. Ja, të hedhim një petull aty të bëhet. Do hedhim një petull, vaj është ndzehur. Po, po. Edhe domatet po skuqen, po e lëshojnë lëngun, dhe unë do hedh fill ullind. Po, hidhi, hidhi tani ullind, hidhe dhe kaprin, momentin që filetot e pullës janë bërë, që ne do t'i nxjerrim nga fura, dhe gjithë masën që përgatiti Fabi, ne do t'a hedhim si për filetove pulla. Harova diçka. Dje, Fabi, ti thej që pritamar, se u kujtova. E ke shkruar në blog, moj? Po, e kam shkruar në blog. Dje thej që nuk të kishte bërë asë njeri poezi. Të kam bërë një, sot ke grimi. Ja, digjoje. Do qeshësh, pa? Po, shiko. Ja, digjoje. Ja, se mos ke bërë dhe një kështu. Ja, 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 ja. Shiko. Ti moj vajz nga Bureli, sy të bukur si deti i Himalës, me shtatin si lisat e pukës, buzës si qershit e dibrës, flokët e shtrirë si bishti i unikornit, duhet të dish not të lundrosht e këty. O, Florenta, poezi më parim të bërë njëri. Jo, digjo, nuk është e thënë që të hedhim një petull. Pojle blokun. Se që do? E do? Pa, ledzoj dhe njërë. Ledzoj dhe njërë, prit. Pse po e ledzoj shpesë se s'kemi minuta. Ska gjë, bazën për ziti. Ti moj vajz nga Bureli, sy të bukur si deti i Himarës. Me shtatë si lisat e pukës, buzës si qershit e dibrës, flokës shtrirë si të unikornit, duhet të dish not të lundrosht e këty. Po, ka poezi me një brëndësi, ka që të madhe sa kjo.
s'ta ka bërë njerim duket. Rinsat jam njënjose. Faleminderit. Që që mos u mërzit, që s'kishin bërë poezi. Atëherë ne do skuqim petullën, o da unit, dhe këtë dëruaj të zemra. Jurem një fundjavë të mbarë. Kalofshi bukur. Fshimi të hënën.